Një vit e 8 muaj burg për pronarin e Besatrans Bekim Haxhiu, si dhe gjop në të holla në vlerë prej 800.000 denarëve, por edhe ndales 4 vjeçare për kryerjen e transportit ndërkombëtar, është epilogu nga gjykimi për aksidentin tragjik në Bullgari, që u gjykua në bazë të veprës penale falsifikimi dokumenteve. Gjykatësi Ivica Stefanovski, i cili e shpalli akt vendimin në gjykatën penale, tha se të akuzuarit Bekim Haxhiu dhe kompania Besatrans janë fajtor për shkak se i akuzuari, si menaxheri kompanisë Besatrans, disa herë ka shfrytzuar dokumente rreshëm, certifikatë nga licenca për kryerje të transportit publik në destinacione ndërkombëtare, e cila fare nuk ishte dhënë nga Ministria për Transport dhe Lidhje për atë autobus. Mirë po avokati Asmir Alispajić mohon të ekzistojë një dokument i tili falsifikuar. Основниот елемент за ова кривично дело е постоење на изработена лажна исправа и употребена како вистинска. Во конкретнава ситуација ниту е изработена, ниту е употребена, а ниту постои. Така да, јас сум убеден, како правник и како адвокат на Бедри Хаджиу, е дека ова пресуда не може да обстане онака како што е изречена во конкретнава ситуација. Për këtë shkak, si pas Alispajić, dënimi është shumë i lartë. Ako napravim една komparacija vo delot na drugite izrečeni sudski odluki i sudski presudi, ovako vid, iako je kaznata predvidena od 1 do 5, kako kazna zatvor, smetam deka vo konkretnava situacija e previsoko odmerena. Prokurori Vladimir Miloševski nuk tregoi nëse është i kënaqur me dënimin, por përmendi se gjykata në tërësi ka pranuar akuzat e dorëzuara nga prokuroria e konfirmon që kompania nuk ka poseduar fare licencë për autobusin që u doq. А токму така, обвинителството во обвинението тоа и го вели дека Министерството за транспорт и врски воопшто не издало извод од лиценца за конкретниот автобус. Нити било поднесено барање, ниту било издадено. Тоа значи дека автобусот како што е напишано во обвинението, како што и судот денеска при објавувањето на пресудата го кажа, покажувал пред надлежните државни органи извод од лиценца. А таков за тој автобус воопшто не бил издаден од надлежниот орган. Për ndryshe nga aksidenti dhe djegja autobusit të Besatrans në Bullgari, gjithse jetën e humbën 25 persona, mes të cileve 12 fëmijë, ndërsa 7 mbijetuan me lëndime.